Katrina dhe Kaltrina, mirë se na keni ardhë. Ju falenderoj shumë që jeni në studio. Mirë se na erdhe Kaltrina. Faleminderit shumë që ke ardhur. Kënaqësi të takohemi. Katrina, mirë se na ke ardhur dashur. Faleminderit shumë që jeni në studio. Kënaqësi të takohemi. E jani lutem. E jani dhe Oloni. Unë thash që do të flasim për një temë të ndihshme do të thoja, pasi arsimi parafillor pritet të bëhet obligativ për të gjithë. Kështu që, si fillim, Kaltrina dhe Kadrie, sa përgjithsisht qytetarët janë të informuar për rëndësinë e arsimit parafillor në vendin tonë? Fatmirësisht, qytetarët kanë fillu me kuptuar rëndësinë që fëmijët do t'i dërgojnë sa më herët në bankat shkollore, në arsim, duke fillu prej qerë, zaman, prej moshës 0 vjeqe, kanë fillu të kuptojnë rëndësinë arsimimit. Po tash ka fillu domon edhe institucione ta kuptojnë që fëmijëve duhet t'i krijojnë baza që sa më herë të dërgohen arsim. Ky projekt leg që ka filluar të diskutohet dhe pritet të votohet, do të thonë është një hap shumë i mirë drejt një shoqërie të arsimuar, sepse arsimi parafillor është baza e një shoqërie të arsimuar që fëmijët qysh në moshën 5 vjeçare fillojnë të ambientohen me bankat shkollore, me lapsa, me fletore, dhe të përgatiten për klasën e parë që ato tash detyra që ne themi që kanë ndryuar plan programi, të mos jenë të vështira për ta, të mos jenë të pak kuptueshëm për ta, dhe fëmijët të irritohen dhe të bëjnë të jetë shkas, të praktisin arsimimin, por që të jenë një hap për para dhe të klasa e parë për ta të jetë shumë e lehtë dhe lehtë e kuptueshme. Unë, disa komuna janë shumë të informumë, si do mos pjestarët e komuniteteve janë të informumë rrëtë rëndësisë së edukimit të hershëm, mirë po në disa komuna mundë me cekë që nuk ka informatat njaftushme, ose mendojnë që... Në cilat komuna nuk ka informatat njaftushme? Që kemi vrejtë, si do mos në fshatra, është mungesa informatës shumë e madhe, në disa komuna mendojnë që duhet me qenë me pages, nuk i kanë informatat të sakta, po, për shembull, në komunën e Fushë-Kosovës nuk ekzistojnë institucione parashkollore për gjithë qytetarët. Na kemi pas një takim edhe me Ministrinë e Arsimit, ku si organizati kemi tregu për rëndësinë dhe pjesëmarrjen që është numri i madh i fëmijëve që janë të interesuar për me ndjekë mësimin parafillor. Ne në qendrën për mësim shtesi kemi rreth 80 fëmijë që ndjekin mësimin parafillor dhe bëjnë përgatitjen prej fasilitatorëve dhe tutorëve që janë kualifikum shumë mirë, kështu që nuk është që mungon interesimi, edhe informata mundohet shumë shpejt nëse një institucion ka hapsirën për mi mbështet. Mirë po, mendoj që duhet mundohet informata ma shumë, sidomos në mediumet publike, jo në portale, edhe jo në për gazetat ose botimet cilat mendojnë që jo gjithë qytetarët mundin me ndjekë. Po, kur jemi në këtë pikë, deri tash, qëfar ka bërë qeveria, qëfar ka bërë institucionet, organizatat, Kaltrin për me informu qytetarët për rëndësinë e shkollimit parafillor? Në basë një hulumtimi që ne si institut kemi realizuar dhe që është realizuar dhe dokumentari me fokus të veçanë arsimin parafillor të këfëmijet mosha 5-6 vjeqe, ne kemi pa që nuk është mjaftushëm për fshirja fëmive, që që tha dhe Kadria në arsimin parafillor, së do mos e komunitetit Rom, Ashkali dhe Egjiptas, vetëm 3, si pas entit statistikave të Kosovës, vetëm 3.8% e nivel vendi janë të përfshirë, dhe sa në disa komuna, si që përmendi Kadria Fushë-Kosova, nuk e në përfshirë farë, sepse nuk ka institucione parafillore, në disa komunat e tjera, dhe në qendrat rural, urbane, është një përfshirje paka shumë e knaqme, po sa po të dalë me qendrat urbane, nuk kemi fare përfshirje të fëmijëve në shkollimin parafillor. Dhe në këtë aspekt, mendoj që kanë ngecë si komunat, si ministria, sepse nuk kanë informuar mjaftueshme, nuk kanë ofruar infrastruktur të mjaftueshme që fëmijët të mund të kenë qasje në arsimin parafillor. Qoftë që në pjestarë të shumicës, apo të pakicës të përfshirë në arsimin parafilor, po që fokusin këtë ras është pakica dhe numri është shumë i paknaqëshëm me përfshirën e tyre. Ky ligj që është votuar në qeveritë Kosovës dhe pritet të votohet në kuvendin e Kosovës, është një hap i mirë, por që deri më tani kemi pa që i mungon promovimi ti, i mungon informimi qytetarëve që nëse ky ligj votohet, atëherë arsimi parafillor pritet të bëhet obligativ qysh nga ky shtator dhe fëmijët duhet të kenë çastë qysh nga ky shtator në bankat shkollore, domethënë në arsimin parafillor dhe regjistrimi i tyre do të duhet të fillonte qysh tani në qershor dhe jo në shtator, sepse në shtator nuk ka regjistrim të fëmijëve. Dhe vetë fakti që ende nuk është votuar ky ligj në qeverinë e Kosovës, në kuvendin e Kosovës,
tregon që nuk janë mjaftueshëm të nuk japim mjaftueshëm rëndësi arsimit parafillor tek ne, edukimit parafillor në Kosovë në përgjithësi, sepse kjo neglizhencë qon që edhe një vit të shtyhet pastaj regjistrimi i fëmijëve dhe bërja obligative regjistrimit të fëmijëve në arsimin parafillor dhe ndryshimi këtyre statistikave që janë mjaft shqetësuese, vetëm 3.8% të jenë në nivel vendi përfshirë në arsimin parafillor të pjesëtarë të komunitetit, është statistikë shqetësuese. Kjo pastaj qon edhe në pasojë që ne çdo herë i shohmi fëmijë që braktisin shkollën sapo të kalojnë në klasën e 5-6, apo fëmijë që sot i shohim në situatë rruge, sepse nuk ka mekanizma të mjaftueshëm që punojnë dhe i drejtojnë ta fëmijë drejt arsimimit dhe jo drejt dukurive negative apo braktisjes së shkollimit. Katrina, nëse është 1% kaq e vogël, sipas entit të statistikave të fëmijëve të komuniteteve që e ndjekin shkollimin parafillor, a është më shumë faj tek prindërit në këtë rast apo është tek institucionet? Ne kemi pas rastin si organizat mu sfidu me nivelin qëndror edhe nivelin lokal. E shohim një munges të komunikimit mes këty dy niveleve. Përshkak se takimet janë shumë të rolla, po ashtu të dhe komunikimi mes emailave ose kërkesave nuk është edhe aq i mirë mes dy institucioneve. Drejtoria Komunale e Arsimit e ka një rol shumë të rëndësishëm dhe shumë të mirë nëse e shohim letra. Mirë po nëse e shohim parim se çka bën, ose përgjësit se sa arim përmi i kry në teren, është shumë e pakt. Kemi për shembol tek braktisja që e cekje dhe Kaltrina, për fëmit të cilë të vjojnë mësimin në shkollat filore. Braktisjet ndodhin për disa faktor. Për shembol, qend e ndatësak është një prej kërkesave në disa komuna që e kemi. Sidomos në lagjet ku banojnë komunitetit, qend e ndatësak janë vazhdimisht duke u frekuentu. Edhe prind, na kemi pas rast edhe në fushë Kosovë, dim që shka qenë edhe rasti i ati fëmijë që vdeq prej si pasojë qenëve në dasak. Ne si organizat, kemi marrë disa ankesa për shkak mos vjeshmëris fëmijëve që janë friksu si domës në kohën e dimrit, që mi dërgu edhe prind nuk njën sigur të mi dërgu fëmijët, edhe shkolla nuk e pranon një fakt tjilë që fëmija ka mungu përshkak që është friksu prej qenve. Së nej transporti, prej lagjës, deri në shkollë është një rrugë e gjatë për fëmijët. Në shumë komuna ku banojnë komunitetet, mendoj që edhe infrastruktura duhet të ofrohet. Ka mas nej sfida tjera që veshmbathja, dhe pse na mendojmë që është e parësyshme, është shumë e rëndësishme. Sigurisht. Kushtet ekonomike janë shumë të vështira. Mas nej prind i kemi shumë prej prindve që nuk e kanë përfundu shkollën fillore se shkollën e mesme dhe kjo ndikon në motivimin e fëmijët për shkollim. Kemi raste ku ka faktor ndryshëm të problemeve që qendrat për punë sociale duhet më marë me familje nuk mirën. Rastet e fëmijëve që janë në rrugë, ka institucione relevante që duhet më marë se cili përgjësin edhe më marë me situatat. Kur të shohin që ajo është të ndiku, një institucion është të ndiku pozitivisht, atëherë dhe komunitetet kanë më vedisu dhe kanë me pa që është e gabushme me vazhdu në atë njërë. Fëmijo, për shembull, i moshës që duhet vish me fillu shkollën, detyrohet për me punu, për shkak se ka një situatë tillë, ku prind i ka të sëmurë, ose ku vetë na jemi ka në terenë dhe kemi pa që është fëmija a i cili mbojnë familjen. Por, çfarë është bërë deri tash, Katrie, që me u organizu më mirë ky zinxhir i funksionimit, mes të gjitha këtërve? Duhet pa tjetër, jo vetëm përshkak se është kriju një traditë dhe po presin shumë prej organizatave të qeveritare që punojnë me komunitete, po i lojnë një bartë madhe me punu. Organizatat faktikisht e bojnë një punë të mrekullueshme, mirë po dhe donatorët janë të fokusum në ato aktivitete cilat janë përfshim. Institucionet e kanë se cila një bugjet saktum, po disa nuk kërkojnë as implikime bugjetore, disa prej aktiviteteve, grupet për shembull për parandalim dhe braktisje, grupe tjera që janë mbranda shkollës, orë të shtesë që kanë me udhëzim administrativ për me mbajt, mas nej për shkollimin parafillor, pa tjetër që do të informata ma shumë për me jep. Ata cilët i kanë kushtet shumë atë mira ekonomike, ka rase që i dërgojnë edhe në institucionet private, edhe pse jam prej pjestarve të komunitetit, po flasë. Mirë po edhim që shumica jetojnë kushtet shumë të vështira ekonomike. Tu tek shkollimi, do më thanë, e fëmijëve, gjatë intervistave që ne kemi realizuar, gjatë dokumentarit, ekipa që ka realizuar intervista dhe gjatë raportimit të tyre tek onë,
Shumica kanë tregu që prindrit që tani janë, do më thonë, i kanë fëmijët në proces mësimi, 90% e tyre janë prindrit që kanë braktis arsimimin. Dhe nëse shteti nuk i motivon të ashta prindrit që ti edukojnë fëmijët e tyre, atëherë edhe këta në darme mund të, do më thonë, ajo zgjiri braktisës e shkollës mund të vazhdoj. Prej atyre që farë kanë thënë prindrit, në që formë mund të motivohen këta prindrit për me vazhdo fëmijët e tyre me që shkollu? Që t'ju krijohen kushte teknike të dërgojnë fëmijët në arsim pa pagesë, do më të mos ke nevojnë të dërgojnë fëmijët në arsim privat, sepse shumica prej tyre janë me asistenca sociale dhe kanë të pamundur. Rastet të tila që nuk kanë, do më thonë, hapsira për arsim parafilor në fshatra, është edhe numri shumë i vogël se fari për shirë se fëmijëve në arsim parafilor. Ndërsa në vendet ma urbane, ku ka hapsira për përfshirë në fëmijëve në arsim parafilor, atër edhe interesimi fëmijëve është ma i madhe dhe i prëndëve të i dërgojmë. Në dokumentar janë disa prëndër që qysh në klasë në 5-6 e kam braktisë shkollën, dhe në deklaratet e tyre dëgjohen duke të reguar vetin, dhe duke dhënë edhe vetë informata që ne po mësë, dhe nuk do të donim që këta fëmi ta keni të ardhmen që që kemi pas na që duman të braktisim shkollën herë, të fillojmë punën në moshë shumë të re, të martohemi herë, të kryojmë familje herë, të endë pa qenë të gatshëm për të qenë i pavarur vetë ekonomikisht. Në anën tjetër, mendoj që që janë bëjtë tilë që këta qytetarë janë të vetëdijshëm për gabime që i kanë bërë në kaluar ata dhe familja tyre si mungese e informimit, edukimit, shteti duhet t'i përdorë si shembull brenda komunitetit, që nëse ka eltrina e dërgon fëmijë në shkollë, qysh nga parafilori, qysh nga mosha 5 vjeçare, atë person t'a përdorin si motivim edhe për pjestar tjerë të komunitetit, që t'i tregojnë sa e rëndësishëm është arsimi parafilor, se sa shumë arrin fëmija e tyre në momentin që është i socializu me fëmijët e tjerë në shkollë, sepse këtu përveç që në kemi domthon arsimim qysh në moshë të hershme të fëmijëve, kemi socializim të fëmijëve, kemi nuk ka ndarje etnike, fëmijët mësohen qysh nga mosha 5 vjeçare të bashkëtojnë së bashku dhe të mos kenë ndasi etnike. Kjo është një vlerë e shtuar në arsimin parafilor, nëse integrohet në shkolla të rregullta, jo në shkolla private dhe integrohet domthon që gjithë fëmijët pa ndasi etnike dhe fetare të jenë bashkë në bankat shkollore. Dhe kjo është obligimi i shtetit, është obligimi i qeverisë, është obligimi gjithashtu i komunave, se Ceko dhe Kadria, se cilë institucion ka buxhet caktuar që mund të përdorë si për informim, si për vetëdijsim. Në anën tjetër dhe vetë komuniteti e përmend që pjesa ekonomike është një barrë shumë e madhe për ta, dihet që brenda komunitetit numri i fëmijëve zakonisht është më i madh se sa tek shumica. Shumica familjeve ka mbi 5 fëmijë dhe në ditë të sotit të shkollosh 5 fëmijë pa ndihmë është e vështirë kur tu di që është ngritur, domethënë, çmimi i gjithë produkteve esenciale si për jetesë, si veshmbate, po dhe atyre shkollore, edhe pse librat ofrohen falas, po ku janë mande mjetet e tjera shpenzuese. Adria, nëse bëjmë një krasje ndër vite, sa ka fillu vetëdijsimi komuniteteve për shkollim, po flasë në përgjithsi, jo ndashta një numër i caktuar i atyre në cilë të shfokusuar Kaltrina për mes institucit të saj, të cilës janë një farforme motiv për komunitetet e tyre? Vazhdimisht personalisht që kam pas rastin me punu në disa organizata ndryshme dhe kemi borë hullumtime ndryshme në fushën e edukimit dhe kemi arrit për me matë se sa prindrit janë të gatshëm edhe sa e shohen të arsyeshëm edukimin, mendoj që është arrit ekstrem shumë. Për shkak se vitet më herët kam pas çështje tjera që është dashur më brengos prind, ndërsa sot hapësira për më brengos për me dërgu një fëmijë në shkollë ose për çështje tjera nuk janë, kanë ndryshu faktorët. Mendoj që përëndësinë e edukimit gjithë janë shumë të interesumë. Unë këm pasë rast personalisht ku këm bodhe kërkes tek drejtorit komunale për interesimin e prindve që kanë qenë të interesumë për me vazhdu klasë të intenzive, me ndjek mësimin klasë ato që kanë mbetë, përshkak se është ajo grupë mosha që i kanë zonë mas kohës luftës, ose gjatë kohës para luftës që nuk kanë arrit për me përfundu shkollën, edhe pse nuk kanë shumë të mirë. Mirë po, drejtorit komunale të arsimit nuk kanë bugjetet mjaftushme për me
për me implementu një aktivitet t'il. Kështu që existon, ai vullneti mirë edhe prej shumë prindve, e ceke dhe kaltrinë, edhe më vetë rasën e kom pas me bisedu me shumë nana, për shkak se nana t'jon ato cilat ma shumë punoj me fmi se babat, me ndoj. Edhe ato janë shprej që janë shumë t'lumë të ra dhe janë duke i inkuraju fmit shumë që t'vazhdojnë shkollimin. E shojmë numrin edhe pse Ministri Arsimit ose institucionet nuk po i kanë ta shifrat e sakta, po ne si organizuata për shkak që punojmë vazhdimisht, e dim që është rrit numri shumë i nxënësve në shkollat mesme, po ashtu edhe në fakultete. Kemi prej komunitetit që kam vazhdu edhe në master, kemi që kanë studiu edhe jashtë shtetit. Mirë po problemi që ndram edhe ma heret e ka cek edhe kaltrina, është fokusit të komunitetet, veç për rastet cilat janë negative, ose cilat janë ma atraktive për mediumat. Jo, në fakt edhe promovimi e gjërave të mira, është shumë i rëndësishëm, besoj për gjitha mediat, aq më tepër edhe nëse bëhet fjallë edhe për dokumentarin që sigurisht do të transmetoj sun të ATV-ja e që ka të bëj me edukimin e fëmijëve të komuniteteve. Ne e thamë që nëse ligjen votohet në kuvendin e Kosovës, do tjetë obligativ më falë një shkollime para filor. Përsa në fakt Kaltrina kanë shkollat kapacitete për shkollim para filor obligativ? Kurimi të kapacitete të nënkuptohet edhe staf arsimor i kualifikuar i veçan, do më hanë për këtë kategori, sëpse është kategori shumë e vogri, jenë fëmi 5 vjeqe, ende do hanë njësa për tyne, ende luajnë me lodra të fëmijëve, sëpse është moshëm delikate. Mendoj që shkollat urbane kanë paka shumë infrastrukturë, jo të mjaftushme, sepse shumica e këtyre fëmijëve do të ulën në banka, ku ulën fëmijët e moshës 7 vjeqe, apo 15 vjeqe, sepse është i njëti invertuar për gjithë shkollat, dhe nuk kanë hapsirat të dedikuara ekstra për këta fëmijë, po më vështirë në këtë rast vazhdojnë të bëhet në shkolla, do më hanë rurale, hapsira rurale, dhe në këtë rast do të jetë një investim i kushtushëm që do të duaj të realizohet, që fëmijët e gjitha kategorive, gjitha nive të jenë të përfshirë. Por a jemi gati që të fillojnë prej këti vite? Fëmijët, jo, në aspektin teknik jo. Nuk e bëse që jemi të gashëm, si shpeshëm hëmne nuk do t'jemi të gashëm asë në aspektin legislativ këtë vit të fillojë, sëpse nëse nuk votohet këtë projekt legjë sa më shpejt, atëherë do kaloja fati regjistrimit dhe këtë regjistrim do shtyjit për vitin tjetër, që dhe herë të regonë do më neglijenësën e komplet qeverisë Kosovës, ku vendit Kosovës atyre deputetve, në aprovimin e ligjeve të tila që janë primare për edukimin sa më të hershëm të gjeneratave në Kosovë. Dije që Kosova nuk qëndronë shumë mirë në nivelin arsimit, në rezultatet të ndryshme, kategoritë të ndryshme në PISA, dhe nëse vazhdohet të merët me neglijensë arsimit, dhe në rezultatet të tila neve do të në përsëritën. Ndërsa sa më herët fëmijët të fillojnë të mësojnë, të jenë të përgatitur për arsimim, atëherë sa ma shumë do të kemi rezultate pozitive. Fëmije që ndjekin në arsimin para filor, nuk do të harrojmë që do të jenë shumë të pregaditur në këtë shkojnë e klasë të partë, të përbalën me ato plan programe që tash gjithë për kritikojmë që më të vështira dhe jënë më vështirë të kuptushme për fëmijit. Atëherë ta fëmijit do të shofin që fëmijit që kanë ngesur në mësim dhe ngesi atyre do të jetë përsëritshme vit pas viti, sepse nuk do arrin të nxejnë hapin me fëmijit që kanë ndjekur arsimin para filor. Dhe kjo nuk është e drejt për ta, nuk është e drejt për asë një fëmi që të mbetet të mbrapa për shkak që nuk ka pas mundësi të ketë shasin arsim dhe të mësoj shkronjat, numrat dhe bazën bara me fëmijet e tjerë të moshës e tyre, sepse atër kjo është shkelje e drejtave të fëmijëve dhe shkelje e drejtave të njeriut në përgjithësi. Unë falenderoj shumë që sot keni qenë në studio dhe falenderit edhe për punën që po e bën e saj përket përmbrëmimit të gjitha komuniteteve në vendin tonë dhe sidomos shkollimi që është element shumë i rëndësishëm për jetën e gjithë së cilit. Gjithashtu falenderit edhe njëherë atë vës që ka shprejka dëshmërim të shfash në dokumentarët e tilë të i kushtoj hapsin një temët e tilë, sepse dje që për mes medjave mund të dërgojmë zërin dhe mesajët, jo vetëm të këj komunitet, po të përgjithësi të gjithë qytetarët të Kosovës që ndjekin të emisionet e tila dhe të din që sa më herë t'i dërgojnë fëmijët e tyre në mësim, ashme të përgaditur dhe më mirë, më suksese do t'i kemë fëmijët e tyre të tutje. Falimderit shumë edhe njëherë që keni qenë në këtë studio. Sigurisht, dokumentarin për cilin edhe folëm, do t'mund të ndishtë një sonte në ATV me njëherë pas kontekstit. Koha për marketing dhe këthejemi shumë shpejtë.